Ja ku takojmë dashur miq në galeri. Një galeri sot me një personazh që i përket traditës së lavdishme të cirkut të Tiranës, profesor Pavli Sallata, mi mbroma, profesor, dhe mirë se keni ardhur. Unë them lavdishme sepse imagjino kur ka arritur dhe brezim që çdo diel në orën 10 bënte cirk. Imagjino çka ndodh pak para me dhe shumë mbrapa brezit ton. Që nuk e di se sa breza janë rritur me këtë traditën e ditës diel ora 10, edhe këtë e kam të fiksuar. Më vjen mirë që flisni ju kështu. Patjetër. Po, po. Së pari unë duhet ju falenderoj shumë që ndodhen këto para teje, edhe si personalitet i medias, edhe programe shumë të larmishëm, por njëkohësisht me shumë emocione, pse kam shumë intervista për sa i përket cirkut Jezus Timë. Më ka munguar, me të drejtë po them, më ka munguar shumë historia e familjeve, si nga babai dhe nga nëna. A galeria është vendi i dur. Jam i emocionuar. Prandaj edhe kam kënaqësinë që flas para te. Jemi ne profesor të nderuar që ju kemi sot ju këtu, por nëpërmjet jush gjithë plejat të mëdha. Faleminderit. Që dhan kontribut jo vetëm për artin kulturën në Shqipërinë atko, por rastin konkret për cirkun. Kështu që profesor, ne do kalojmë çfarë mendë bashkë, po unë do doja ta nisja këtë intervistë me një pyetje. Çfarë do të thotë për Pavli Sallatën? Cirku i Tiranës. Çfarë është ky cirku, ky institucion, kjo familje, kjo gjë, çfarë është? Tashi është një familje dy tepër rëndësishme. Pra, si është familja ime, që jam gjak me atë, por është një familje shumë e madhe dhe kjo e cirku. Mënyra si ka kriju, ashtu si kemi krijuar familjen, ashtu është krijuar dhe cirku, pra nga hiçi në një bërthamë derisa u bë një art masiv, një art institucion. Një institucion shumë i dashur, shumë i vlefshëm, me personalitet të mëdha, me artistat të merituar, artista populli, me artistat të shuar, që kanë marrë tituje në sport e me gjitha anë, dhe është një vlerë kombëtare. E jashtë zakonshme, që i ka edukuar brezat, të rinjë, popullin me gjitha, një artë masovik, si thot edhe i famshëm Chaplin, thot artë i gjithë moshave. Dhe unë flasë shumë me nostalgji, po me krenari që kam qënë, edhe jam pjesë e historisë, së cirkut. Pra ka një histori me ato turnet e famshme, me shfaqje pa fund, sidomos kur ishte çadra aktivitete pa fundme, dhe mendoj që është vlerë kombëtare dhe domosdoshme për edukimin e masave për mbështetjes mirë. Sa vjet keni në cirk ju? Keni që 16 vjeç mos gaboj, apo çikëm përpara? Po, kam qenë 14 vjeç e gjys, mbasi isha në ndërtim, probleme familjare me kështu dhe kalova në cirk, aq kam qenë 14 vjeç e gjysëm kam qenë në cirk. Kur u futa. Unë do të ndalesh para se të nisim galerinë, që është ajo pjesë e jetës që ne profesor nuk e dim për ty, për para arsit, për familjen tënde. Ka dy momente, një është që i përket Top Channel-it, programit famshëm Ti Vlen, një tjetër është Got Talent në Amerikë. Ku në të dy raste ti ke marrë çmim. Oh, me studentët e tu. Ta nisim pak me këtë Ti Vlen në vitin 2012-2013, mos gaboj. 2010. 2010 bëhesh Ti Vlen në Top Channel. Po, ka qenë. Dhe ke fituar një çmim. Kam fituar një çmim, edhe është një kujtesë e madhe se bëhet ky aktivitet. Ja, ky është momenti kur ne po shohim pamjen e ke këtu profesor Mkollaj ti që po. Ja, ku është Fiqiriu, para ishin tre konkurrent finalistë, Fiqiriu me Sabinën, ku edhe e marrë një qmim për 20.000 euro. 20.000 euro? Po, ishte gogjat qmim. Po, ja, ku është edhe juria nderuar, që janë personalitete aty. Ja, ku është Fiqiriu, dhe është një kujtim jashtëzakonshëm nga media juaj. Pra, kjo është një trofe, dhe është një arritje më e madhe në atë kohë. Super, super dhe super emocion. Edhe këtu e kam pasur domosdhem shumë bukur. Se ti pastaj me këtë çift, me këta të dy ke marrë një çmim në Francë, më bon. Me këtë çift në 2013-ën, aha, në shikoj në YouTube numrat e fiqës, që ishin numra më të. Fotot profesor për ti paja këtu kemi fotot me Kollaj. Po. Aha. Ashtu këtu tani jam unë me ai në mes është një personalitet, një person që jep të shfaqje programin, moderator ose a kurse ky tjetri është ai që mbledh këto numrat. Aha. Dhe menaxheri. Pra, sa mbaron një aktivitet, ai fillon të përbot, dhe këto janë çifti jonë në shpërzgjedhur midis 800 ato ndërhyri që kanë bërë për të parë në gjithë botën. Dhe kanë zgjedhur, pa u zgjodha 23 konkurrent, midis tyre ishim edhe ne aty. Dhe morëm një trofe të shkollës Ana Fratellini. Ishim më të rinjë të festivalit që ky speakeri e thot shumë mirë, e thot të shikoj, na pyet në aty në hotë, po sa vjeç që ti fiqe, dhe jo, më thot fiqe jam
18 vjeç, po ti 17 vjeç, po jo një më të rinjtë e festivalit. Sa po doli, se ishe para qfaj, oh. E tha këtë lajmë. Ka Shqipëria, ka nardhë për herë të parë, në nderojnë një qift nga shkolla e cirkut, një shkollë me të vërtet në derë, jo, dhe janë më të rinjtë e festivalit. Në nderojnë me ardhën e tyre, dhe para ka donë të flamuri, para në fillim fare, kur bëhet parada, para në flamuri, emocione të jashtë zakonshme, edhe trofea undaluaj, që dha çmimet edhe foli domethënë. Po ndërkohë, po do të ndalësh më se kulmin pastaj e ke pasur me vëllezrit Balla, që ti stërvitën në Tiranë dhe ata shpërthyen në Got Talent në Amerikë, që ndërkohë vazhdojnë të jetojnë atje përsërisht ata. Ne ka qenë vërtet një gjë kulminante. Me vërtet, ato kanë ardhur të dy si vëllezër dhe u ofruan. Ke unë, mi dha një nxënësi ime, tha profesor Meri. Ja, këtu jemi parë një foto që ata së viteshin në Tiranë. Bravo, Meri, se ti mund t'i bësh, dhe kam punuar me këta. Ky djalin unë e kisha me gjithmen, e kisha qje, po ishe dhe i vlaj, thash, ajdo t'i puno. Të dy e sërvita, dhe ako jemi këtu mjeshti talent, dhe unë bëra një shfaqje 2016, me artistët e mi dhe të mjeshti talent me një pjesë të mirë të numra, po jo gjitha, se janë shumë pa. Dhe këto për shembull ishin shumë simpatik. Të dy vëllezërit. Po cilësi e lartë këta të dy në interpretim? Po po po. Interpretimi ishte shumë i mirë. Pa dyshim që është puna ime dhe aty. Kjo është një video që është e Got Talent në Amerikë studentëve të profesorit. Po po po. Janë vëllezërit Balla që jetojnë akoma në Amerikë ndërkohë? Akoma në Amerikë dhe kanë turnen e tyre ato. Kanë turne. Shkave, si dhe këtu ke Got Talent, tu jesh me Sofie Vergara, një uri me personalitete të rëndësishme në Amerikë. E vërtetë është, edhe kanë pasur sukses dhe vazhdojnë karrierën se me kur e larguan në morën disa numra dhe tash ato dinti menaxhojnë, dinti ndërtojnë, ti ndërthurin e gjitha. Dhe ky Arnoldi është megjithëse një menaxher shumë i mirë, dhe janë ande janë. Qartë. Po janë shumë të mirë. Po na bën krenar neve si profesor që jemi shqiptar. Faleminderit. Patjetër ju se pa punën tuaj nuk do ishte kjo gjë. Po të kesh një përfaqësi si kjo në Amerikë është një kënaqësi e veçantë për gjithë. Nuk e di, për mua nuk ishte. Pra, ishte surprizë edhe jo surprizë, se unë ishin domethënë talentet mia dhe kishin numra me gjithë mes spektakular, numra shumë profesional. Po, çfarë është si dhe fiqëri ju. Kjo pra është galeria, profesor, kështu që ne të falenderojmë me zemër që deri në këtë fazë. Para se të hyjmë tani ke galeria, por kjo ishte vetëm për të ngrohur pak motorët për të parë se me çfarë personaliteti cirkut shqiptar kemi përballë sot. Kështu që ne falenderojmë Lazer Ruaj parterin tashmë të afirmuar të galerisë me eksperiencën e tij 20 vjeçare. E dini që të gjithë e keni edhe Big Brother tashmë vendi dur për dukun e ri për mbjedhjen e flokëve dhe për ju çuna që të fitoni atë vetë besim që ndoshta ju ka munguar. Kështu që pa humbur kohë se fjalët janë fukarëllëk, shifë shkruaj thot populli, kthehemi me profesor Pavlin në galeri. Kjo është tani galeria ku ne do flasim çik për origjinën. Njerëzit janë shumë kurioz të dinë nga erdhi ky deli i cirkut, nga është me origjinë Pavli, profesori, kështu që shohim një fotografi që do të jetë gjyshi mos gaboj. Gjyshi juaj? Po, ky. Për të parë diçka më shumë. Gjyshi Pali, domethënë ka vjen nga paftën i Beratit. Vjen në Vlorë, rreth fundi i shekullit 19, domethënë 1890 diçka të tillë.